Gjatë mandatit të tij 5-vjeçar në kryet të organit akuzës Adriatic Lalla, ka pasur në dorë disa dosje të rëndësishme korrupsioni, por që asnjëherë nuk u mbyll. Ndonse deklaratat e tij flisnin për arrestime zyrtare të nivelit lart, ato filluan të mos merren seriozisht. Me siguri, me siguri. E fundit në serialin e deklaratave ishte ajo e shtatorit të dy viteve më parë, kur krye prokurori paralajmëroi arrestime të bujshme, por në pranga nuk përfundoi askush, veç disa krye komunarve apo të zgjedhurve vendore. Të njëjtën deklaratë bëri Adriatic Lalla në vitin 2014, gjatë një takimi analize me krerët e lartë të policisë së shtetit. Kemi në proces hetimi mjaft raste të rëndësishme, të cilat nëse do të rezultojnë të suksesshme, mund të kenë ndikim të rëndësishëm në ardhmën evropiane të vendit. Fati evropian i vendit i përmendur nga Lalla ende nuk ka ndryshuar, veç deklaratave bombastike, por që në pranga nuk quan asnjë zyrtar të lartë gjatë kohës së drejtimit të prokurorisë së përgjithshme. Lalla do të mbahet mend si krye prokurori në drejtimin e të cilit u shqyrtua dosja e ish guvernatorit Ardian Fullani. Më shumë se sa Lalla, në këtë rast kujtohet prokurori çështjes Ramadan Troci, por pas kalvarit të seancave, edhe kjo dosje do të mbyllej në apel me lirimin e Fullanit dhe vendimin për dëmshpërblimin e tij. Adriatic Lalla ishte kryeprokurori i cili u përplas me ambasadën amerikane dhe ambasadorin Donald Lu. Ai akuzoi diplomatin Lu në fillim të vitit 2017 për sulme krejtësisht jo diplomatike, si dhe për përdorimin e shantazhit me qëllim që të mos nisnin hetime mbi kompani, të cilat sipas Lallës kishin shkelur ligjet. Prokuroria e përgjithshme i bën të qartë zotit Lu se nëse është mësuar të jetë zot në ambientet e politikës shqiptare, këtë nuk mund ta realizojë institucionin e prokurorisë. Gjatë drejtimit të prokurorisë së përgjithshme nga Adriatic Lalla, u kërkua arrestimi i Tahirit, ndërsa përplasja ishte edhe me kryeministrin Edi Rama. Në përgjigje kundër deklaratës akuzuese të kryeministrit ndaj treshes së prokurorëve të krimeve të rënda dhe vendimit për të mos lëshuar në arrest ish ministrin Sajmir Tahiri, organi akuzës i kujtoi të parit të qeverisë përvojën kroate, ku ish kryeministri u arrestua për një orë dore. Por edhe ky rast, si ato të mëparshmit, mbeti në formën e një deklarate, ndërsa ish ministri i brendshëm nuk u arrestua.